sot, mirë se na erdhi çifti. Ua, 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 ua. Zemra, mirë se erdhe, mirë se erdhi Ulbota. Si zakonisht, si një gjirokastrite e vërtet, me ndohë vetëm për vete, për kafen. Jo, si të martë me qoka. Me qoka? Po, kështu që të kam sëllë dhe ty. Më ka prurë dhe një kafe. Ne levizim si në shpinë tonë, këtu kështu që, oh, qa Ulbota e ti. Thank you, dhe dekafeinato. Një një yli vërtet. Dekafeinato. Falim, ndeji shumë zemër. Gend. Të rejat. Gend. Kam sëllë. Mirë se erdhe vëlla. Ulu, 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 uluni, uluni, ulu. Enita dhe Genti, jo prezentojmë të dashur miq, atë që janë. Besoj më merr mendja që personi mos i le tani është Genti. Ka vërtetën apo jo? Genti nuk është njëri kamerave, apo jo? Do të kam premtuar që siklet vet për këtë pjesë. Okej, kam dalë sa herë, kam dalë. E ke dalë sa herë, Gento. Domthonë siklet, sikleti pa parë pa diskutim, dhe ti mirë kuptojnë. Unë do e bëja. Domthonë me këtë siklet. Me aq sa kohë unë nuk më duket në siklet fare. Mrekulli fare. A jeni mirë? Erdhëm me një qetësim, me një dashuri. Ta nisim mëngjesin ashtu siç duhet këtu në studion tënd të Nisës. Kështu që sam pse jo. Një po patjetër. Do ishte kjo. Mrekulli fare. Sepse unë për dy gjëra shquam, për këngëtar është më mirë dhe që jam shumë e kujdesshme. A vetë. O, exactly. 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 Edhe së pari ju urojmë ju urojmë të dyve dhe njëkohësisht më tepër se sa ju urojmë ju falenderojmë që pranuat ta ndani me këtë program sepse jam i bindur që telefoni ka kërcitur pafund sidomos pas nxjerrjes së fotos tuaj në Santorini ndoshta të gjithë ne e dimi po që ishte okay mrekulli fare mirë ecim pak ecim sa të stabilizojmë jeni rehat jeni super rehat. Fantastike. Atëherë, me një foto nga Santorinin Korik, ju zyrtarizuat në një farë mënyre lidhjen, në tonë se shumica e neve që punojmë shumë vërdale, dinim, dhe nuk është edhe bukash, dhe nuk është e një fsheur, këni dalë, po duke si këshutë me dhe thanë. Sa koj keni bashkë dhe si të ndodhin njofja? Po e gjetët më nga? Kemi të sako, konsideru shumë për të kuptuar që është një lidhje e bukur dhe serioze. Që të tjerë nuk e kanë besu. Qiko, edhe të nga të smoka. Sigurisht, edhe këshu e kemi marrë të një. Nga të smoka dhe nga të smojemi. Kurse për këtë rethanave të njofjes, do besoj që do jetë për një moment tjetër. Si u njohëm. Se dhe ajo ka bukurinë vetë. Ka bukurinë vetë, mrekulli fare. Si e pritën njerëzit tuaj, do më të në tafërën këtë loj, njerëzit me cilët ju rrethojnë për ditë, qoftë punës apo qoftë të fisi gjërat? Si e pritën, nuk ka në qudi. Ne ishim shokë. Ne ishim shokë. Pas taj më bond lindi. A, keni qenë shokë për para? Njifëshim, pa tjetër. Pa tjetër. Po kaqë, pas taj... Përsa e përket njerëzve që kemi bërdal, kemi vendosëm që mos të të gjëjmë shumë, mos të marim shumë energjin dhe vibin e të përre, sepse them drejtën sa erë që thua jam e lumëtur. Marim sysh? Sikur marim sysh. Të betoam, e shë vërtet. Nuk i bëhet njeri u qefi, duhet thua që jam keq, më kanë raur, jam e... Shiko të ndodhë, do më thanë. Jam i këti me shëqërisë që të... Sidomos për persona që dalin në ekran, sidomos persona që dalin në ekran, njerëzit e kanë pak të vështirë të shojnë të lumëtur. Apo jo? E kanë në qikë të vështirë të shojnë të lumëtur. Kështu që kam përshtypin që më mirë shumë, me vujtje, po bosa ke që jam, me tjere tjere që i të vijgjë napë. Si e priti, do bëllën shoqëria, po temi. Jepi. Shoqëria ime, po? E jo, të agendu, hajte. E vondrit, po? Se këpo më trajton këshu, ishte e të kartë këtu, edhe mos të avëm siklet, nuk bëjë bëja si një pyritje, tje. Oke, no. Nese, hajte, mos kime rekë, se do të... Qarë thanë shokët, vërtet? Shokët e? Nuk është se unë i lë vënd shumë për komend njerëzve. Ti do të më pysesh mu se qa thanë pas krave, ose... Qa është diskutu në... Se shokët prapë, thash e them, si qkon, ashtu dhe vjen. E para punës, unë... Me gjithë se nuk jam një njeri që shtyem shumë nga qasja e tjerve. Me gjithë ato njerëzit afert i kam pa tjetër për zemër edhe
i duaj që të tjenë me mua. Ata menduan që unë ndje mirë, që ndodhe mirë dhe që s'ka asgjë të keqe këtu. Të tjerët e patën çik të vështirë na besonin, shoqëria jone përbashkët. Do më dukesh se sikur tashia, pastaja, kjo është një gjë qefi, është një gjë. Ke pati që sigurisht do li kështu. E ke zgjat jashtë zakonisht, më dëgjo. O gjendo, cili ishte momenti ku ti pranove të vetja që po vlla, të vajzën e du. Cili ishte momenti? Po nuk është se kam pas ndonjë frikë të jap dashuri ose të ndjej. Edhe më po ishte vështirë që ta gjeja. Aha. Të gjithë njerëzit kërkojnë që të japin dashuri, aq më tepër që ajo që më pengoi mua ishte sepse unë kisht po kaloja një moment kështu çiksi vetëm. Ke parasysh këto momentet e bukura kur ndihesh mirë vetëm që njerëz. Ti mendon që nuk do të ndodhi më, as nuk biles po e shijon atë pjesën tënde, investohesh. Pra në një farë mënyrë kanë qenë në fazën e kush ta merr neve. Jo. Ti mund ta trajtosh si dush po. Shqyqy që s'po na marrin neve, ishim ne në atë fazë. Derisa pam njëri tjetrin pastaj edhe aty e ëngrëm. Jo, ëngrëm në kuptimin. Po kështu siç po e bën ti, ëngrëm i bie. Aty është ke fati. Edhe ngon ver nga mbrapa edhe. E qartë. Në fakt çfarë e bën një marrëdhënie të funksionoj? Te juve. Eneda? Eneda. Mos të përgjigjem unë. Jo. Ti pra e bën. Ah, unë. Do thoja të njëjtën gjë edhe për Gentin. Është pjekuria, maturia, gjërat që kemi kaluar dhe eksperiencat dhe dëshira që kjo histori për shkak të ndjenjes të shkojë ashtu siç duhet, këtë komunikimin e dur dhe atë perfektin idealin. Ko tani, se njeriu të shkon mendja, a mos që kënga u kryq një lloj sinjali tën. Në një farë kuptimi e di pse them. Shpesh gjendemi në utkryq, mund të them exact. Unë isha në një lloj utkryqi. Aha. Në atë moment, po që është rastësi që ka përkuar kjo këngë me me gjendjen time le të them. Ja, kujtoj pak njerëzve domethënë, sa thot kënga? Pse jo? Dhe shifni e bëni? Oh, okay. Utkryq, shikojmë atë, dëgjojmë pak. Pra, kam të drejtë, domethënë që kjo kënga është në farë mënyrë një lloj paralajmërimi, doni apo s'doni ova. Le të themi që ishte thash është rastësi, por që këngët gjithmonë ndjekin një lloj vibe-i personalizuar të këngëtarit, kështu që ja që për çfarë debatoni më shpejt? Debat ju është. Për e lagu. E lagu. Kështu sherr, kështu debate paçin, domethënë është vogla nga këto konstruktive. Kështu që zoti për vonove pse u pak sa apo kështu. Edhe kaq fotit sikën. Jo, po bëhet fjala për minuta, ëh. E qartë. Ose për telefonin që ndonjëherë unë nuk di ku e kam. E di, e kam provuar vetë. Në telefonin tënd, kështu që jam shumë interesuar. Janë debate që mbas një 10 sekonda është plasin batut, pastaj edhe është plas gazi. Kthehet me çesh. Nga ju të dy, cili është më i qetë? Jo, farse do thoj unë. Farse do thoj. Gjendje me çfarë ka një lloj qetësie që të plas. Që ta taron. Që të plas. I keni vënë një kusht njëri tjetrit për një gjë. Kusht. Po. Për çfarë? Ke vënë ti kushte? Fol. Jo. Kemi vënë kushte mbas here, po për gjëra madhore. Kemi vënë ca kushte. Do e themi? Dhe ka që. Okej. Si di unë të? Afër më të? Ta tregoj pastaj. Ja, mirë. Me një kur. Mirë, patim ma bëj më shenjë. Pra, duar të kini anë, që mund të kavni. Po pra, që të dore këtu. Ti këtë e bërinë, një da të famë, pra diti. Logika kërkon që e një da të vënohet më shumë. Êshtë e vërtet? Pa tjetër. Si e do ti përgjigje? Po të vënohet për shumë, logjikisht është edhe ti çfarë do bësh? Çfarë do bësh? S'ke çfarë po. Ja, hajde ti ndrojmë vende, çfarë do bësh? Tani un vënohem rall. Po kur vënohesh, ama mbahet mend. Në përgjithësi jo... jemi kudo bashkë, jemi gjithmonë bashkë, kështu që sidomos në për koncerte jashtë Tiranë, Gentin e kam. Përpiqem ta shoqëroj me vete një time jashtëzakonshme, një më ju aktualisht bëroni jetoni bashkë apo jo? Paka shumë. Cili është rrëmuja gjiu i shpis? Kur e mban këtë autobusin, zbresë mësë? Në nëndërë, po pse vërte? Pa tjetër.
Patjetër. Po si gjithë meshkujt, pak ish kujdesur, pak që i lodhur në herë, në herë, pe ke mendje ke një gjë tjetër, nuk është se i vë mend të lë një rrobë këtu, një rrobë atje dhe të vetëm kur dëgjon. Gendi. Avash me ato gjithë meshkujt, avash. Okay. Ne tash ista kemi parë shpinti, po ne po tregojmë të vërtetën, ne meshkujt te. Se se rregullimi i krevatit nuk bëhet fjalë, është jo, jo, deri aty jo. Tani. Për punë të shtëpis? Për çfarë? Duan kush i bën? Unë. Unë edhe kjo ka pastruse, Eneda ka dhe një. Aha. Që edhe unë ke shtëpia, ke vila ime kam një. Po gjen. Zonjë që na ndihmon, kështu që ti lësh ai gatimin e Enedës që s'ka pëlqyer, po ç'ke thon gjë. Gjell me patate. Jani. Se? Jani, po pse? Ne kam qef, Gendi nuk e ka qef. Jo, nuk thash që s'kam qef gjellën. Ai më bëri pyetjen shumë specifike. Dhe unë përgjigja ime ishte e qartë. Ja, filloi debati. Jo. Ja. Po po më pyet mua pra. Jo, vërtet. Un personalisht pak më e kam parë në lidhje me nerva në një moment në provën këngë magjike. Një dy herë bile, jo një herë, një dy herë. Ti si që të thonë në lidhje kur është me nerva? Si e qetësoj? Duke pritur. Dhe ajo qetësohet vetë. Ja shtonë më shumë. Jo, nuk po se ka një gjë pastaj se rrallë herë, nuk e di çka ka ndodhur në këngë magjike atë, çka ka ndodhur sigurisht. Ja, në provë. Ta dim. Në provë normale. Po që ideja është që nuk më ka ndodhur ndonjëherë që të nxefet për te, ka ndodhur domethënë që, po jo me mua, atëherë unë i kam thënë që shiko. Aha. Është një gjë që do kaloj, dielli lind prap nesër, etj. Nga këto gjërat që unë jam i qetë që plas gurim siç siç do dal. Ne manjon në kulmin e nervave të thuash dielli lind prap, vallai, i qofsh vetë ta. Prap do vije nesër, mia prap do vije, ç'a do bësh? Do ti që më ka qetësuar, më thon. Do ti dash nga balkoni të shtyun. Po. Dil atje, por nuk zgjidh gjë. E qartë, qartë. Jo, falë, ti tipi që ka dhe unë qetësohem. Eksakt, eksakt. Do të thonë fiksa ajo që quhet enxhera ka pakun, që thon francezët. Apo jo. Fiks, ne jemi dhe një shenjë, jemi dash të dy. Aha, dy të. Jemi edhe impulsiv ndonjëherë. Jo, edhe unë i kam nervat, ose po bëjmë kështu sikur jam super i qetë. Është më edhe mua më po rrall. Prandaj doja me dal. Më ndodh rrall. Cili është ai veprimi i Enedës në shtëpi që ty nuk të pëlqen? E di që do ta mendoj këtë se kam, ja, shef ti. I pëlqejnë të gjitha. Ka, nuk, ai kupton kur nuk të vjen që më të parë, nuk të që s'ka. Tash do ta mendoj shumë seriozisht dhe do të shkruaj mesazh për këtë. Okay. Nuk e kisha mendu. E shoqëron Enedën nëpër eventet që ka. Koncert. Përpiqem sa herë kam mundsinë patjetër. Nëpër show. Do të ndihesh mirë kur Enedi rrethohet pafund nga fanca apo të bezdisin? Absolutisht jo. Se tani, domethënë ne të dy kemi një lloj fati të madh që nuk është se na njohin dhe shumë, me të drejtën. Po. Do të thënë edhe po të bësh 100 metra para në lut, ose pa e bëj foto. Apo jo. Do të thënë tani personi publik i ka këto halle. Të lodh ju fakti. Po me të drejtën jo. Unë shkoj për qefin tim. Kjo bën punën e vet. Shkon gjithë si fan. Kur ka bravo. Unë jam një nga ato fansat që eci gjatë 100 metrash, në një tjetër e dalon aty. Tash unë jam gjatë gjithë kohës, 100 plus 100 plus 100 plus dhe edhe aty ku menduan që do bëheshin 300, po bën 3000 dhe do bën 3 miliard. Kush? Po kur më del ndonjëri që smjet mua, po njohin Gentin. Oh, ti ai basketbollisti, ha, ti ai lasi. I ka ndodhur një dy. Edhe unë që ri kështu them, oh. Ua. Sa unë të çë. Gjithë kjo gocë. Ku është ai më? Ja bëj me shenjë mbrapa që mos se nxefet, mos aman. Kush je? Nga jeti? Po hëmër djalë, hajde, ajde afro pak. E thretat, edhe ja. Gjan, nga më origjini vllaz? Unë jam Tiranës. Tiranës, me një gjurë gastrite. E me qënë sëra fjalla, kush haqë në më shumë para? Apo e dënë? Të dy bashkë, po, ne rrim nga mjezi dhe në darkë, si nuk qua që haqë në njëri apo tjetër. Të dy bashkë. Kritika më shpesh që i bërë njëri tjetërit? Gjumash. E, gjumash, që e kritikë. Për pes. Për nerva ti flasë më shumë, kjo është kritikë, po jo kritikë, në themi që. E vërteta është që një grua në me statusin tim, me punët dhe ngarkesën, është e pamundur që gjithçka ta përjetoj sikur është një lule e bukur që duhet të shndri, sepse un jam sande këtej, e ngarkuar, e lodhur me 100.000 gjëra. Kështu që është shumë e pamundur që ta kaloj të gjithë këtë me qetësi të madhe.
Dor, Anita, nuk është se kam vërë re shumë që të prirësh mas klikimeve, mas kryet. Ju bezdisin këto, dhe më të si më thamë, përmëndja shpesh herë, dalja në lajmë, ose një lajmë i viteve për para që del prap tani. Është që të kari ma, është të tortur. A, pritani se do... Për gjyshen e, ka vdek gjyshen. Filon që kur ishte 15 vjeçë Neda, si e ka kaluar jetën, qa faza është ka kaluar, me foto, me emra, me... Dhe një gazetari e ndyrë, e shpifur, pra daj, fakt doja që të vija... Nuk e bezdi, mos i bën armiq, e sarën më shumë, po për në marë. Po, si ti kesh armiq, prapë të njëta gjera do bëjmë. Shpara pa. O do jetosh për vete, o do jetosh për... E, të kanë rimallë është. Për ata. E, vërtet. Si do qofte, Neda, cila është dhurata më e bukur që ke marrë nga Gento? Gento Bogati. Dhurata Gentin ka bërë shumë, po... A, se vëndu shi, po... Një moment të caktuar, me erdi shumë largë dhe është nisur nga largë, ka ardhë më ka gjithë dhe më ka dhëndë një lule të freskët, ajo ishte një kujtim shumë i bukur dhe një dhurat shumë. Sa kërë dhe bra? Po dhurata me keqë? Dhurata me keqë? Ska, nuk ka, Genti ka shumë shie, nuk ka po bën dhurata të këqia, nuk rezikon shumë. Unë e me bindë që Genti përmendon, për të tja bën një shumë të keqë. Jo, gjithmonë e bën një të keqë, që ti pëlqeje tjetra, që i djenë surprizë, bra. E kam shumë. Mia, e, ju nuk e besoni, po shumë keni ardhur, keni kaluar 20 minutë dhe ne. 20? Ska mundësi. Ja. Matini, me të matur. Po shumë një shpresim. Jo, pra e erdi ko, hajte. Jo. Marim pak frim. Shumë pak publicitet dhe këtemi për sëri këtu. Okej. Për të bërat pytin e vështirë që ju thashë unë jove. Okej. Erra, ja të kemi për sëri me Nedën dhe Gentin. Gent, cila është një pjesë e Nedës që ne nuk e njofim? Mendoj që lidhë me këtë temë unë kam shumë për të folur. Edhe... Në një farë moshe dhe shumë e vështirë që ti mos shikosh disa cilësi të kënjë tjetër. Dhe me kur je i ri ti rëmbeshë, bën shumë shokë, bën e tjerë. Kur vjen kjo moshe ti, pa tjetër që do të rriqesh nga disa virtyte që rralë njerëz i kanë. Eneda është drejtë. Eneda është njëri shumë i qiltër dhe i pastër. Është një nga njerëzit më punëtorë që unë njofë. Mbi të gjitha, është njëri që ka shumë dashuri brënda, edhe këtë nuk ma e vetë mua, për e e për gjithve dhe e për së vërteti, pra jo asë për rrjetë sociale, asë për e bëna, dori me pastrusen, me kamarierin, 10 minuta, duke biseduar, duke digjuar alët, duke qeshur me të, duke bërë humor, duke bërë, është njëri që e meton shumë energji nga, po mbi të gjitha unë, për i staj, për i metodikës, për i mënyrës, po gjithashtu është dhe një prind i shkëlqyer, unë kam mësuar shumë vetë. Edhe kjo është e bukra, që të rish me njëri që të bënd që të rritesh, të mësosh, të përfitosh, të ecni bashk, të bënd një diçka. Më të mirë, se jeta në fundit një mësim është. Po normal. Eneda, kam pa fund për të folë për këtë, mos më nuk është... Eneda, do më dhe, to që ta gjenë, to i dim në, do më dhe, to e them dhe unë e thonë dhe të tjerë. Po njerëzit... Në gjë që të dim dhe mu, to i dim në. Të se kena punu me Nedën, e dim shumë mirë. Të e dim në edhe. Po që jam një... Qa të gjithë, ti themu në ato që... Ti themu në ato që dive... Jo, ti themu në ato që dive të muna. Spikërish, pra. Asë fare. Janë të mjetë ato. Kuri keni thënë një tjetërit jo për ertë fundit? Për qarë? Ne nuk i themi njëri tjetërit jo. Ama... Shumë rallë. Shumë rallë. Shumë rallë, më të këtë dova, ajsa se mbaj mëndë. Po, për mos me thënë kategorikisht, ja, erdi Gjini. Kusë është? Në bëjmë, ja, nga smojën e Nedën. Nuk mbaj mëndë. Mirë, po pse, ose kërkojmë një shpjegim më shumë, pasaj, gjithmonë... Mas i debati, kështë i mërë zakonisht fajtë për Sipër? Apo, të rikë që të gjendë? Jemi korrekt. E gjithse, kjo nuk e kemi zakon. Kjo bëjde një pyte, po të bëdhan, po të doni, edhe mund t'i bëni skip, si doni. Si e pritën fëmijët uaj të loj litja? Nuk kemi as të parët, as të parët, pa diskutim. Të gjitha marrëdhënjet dhe lidhjet të tila, të dyta, të treta, nuk e di,
vi përmbajnë vështirësitë e tyre. Kanë përkursin e tyre, duan kohën e tyre. Sy kemi fshehur gjë, sy kemi mbajtur gjë. E kemi bërë gradualisht, normalisht. Duke pritur që të na kuptojnë, duke i treguar se sa e rëndësishme është jeta jonë e secilit. Por mbi të gjitha sa të rëndësishëm janë ata më shumë se çdo gjë tjetër. Absolutisht. Dhe që kjo punë të vejë mirë duhet mbi të gjitha që prindrit të ndjehen mirë. Pa diskutim. Kështu që fëmijët. Mendoj që fëmijët na kanë marrë ashtu siç jemi. Na kanë kuptuar. Fantastike. Na kanë mbështetur. Si është puna? Si është puna? Domethënë po ndodhte një gjë till në brezat përpara. As që do bëj fjalë. Edhe në brezat sot më. Ja, më thon se gjendosh ndryshe. Po ti shikon Aldo, mfal, ti shikon. Ti ndryshe sot gjendosh. Të të bëj një pyetje unë ty, kështu retorike, ti shikon gjithë filmat dhe njerku ose njerka janë gjithmonë një personazhet më negative të mundshme që mund të ketë prodhu kinematografia botërore. Dhe kjo është përtar, është çudi, është vërtet çudi. Edhe libra, për atë punë. Po dhe librat patjetër. Po po themi atë që shohin fëmijët, se mbase nuk janë në moshë për të lexuar këtë lloj zhanri. Është qartë, qartë, ajo vjen graduale, absolutisht po. Dhe është një kulturë, është një mendësi, është një gjë që është. Nuk ka gjëra. Ne nuk e kemi pas shumë të lehtë, me thënë drejtën, por nuk kemi gënjur kurr, ne nuk kemi fshehur kurr. Por i kemi thënë jemi shok. Duke pas parasysh këtë. I kemi thënë në fillim jemi shok. Na kanë kryqëzuar. Pastaj avash avash. Down nga gruaja jo. E kam lexuar atë, unë sëm vitë zorta thoja po, e kam lexuar. Njerëz të vetmuar, që gjendëm njëri tjetrin. Që ishim darë me kohë. Që ishim kishin mbaruar gjëra. Kjo është e vërteta e pastër. Kjo është ajo që ka rëndësi. Të bën. Po dhe sigurt jetë ashtu, merruni më njerëz në gjërat tuaja. Eksakt, eksakt, eksakt. Është kaq e shkurtër jeta, është kaq e thjeshtë nga një anë. Dhe mua personalisht, domethënë, ose njerëzve që punojnë si puna ime, sa u bëhet qefi kur një moment i tillë ndahet në programin e tyre, qoftë tu, qoftë te Mirudina, qoftë Bjeta, qoftë s'ka rëndësi diku. Pra, po nga ana tjetër, më vjen shumë ina pse më vlla bëhet lajm ti tjetri u martu. Do të thonë sa vend i vogël dhe çfarë lloj mentaliteti se në Facebook jemi mirë. Po them ashtu na lepa lajme ti pastaj. Martesa ka ditë për ditë po. Kam përshtypje që dhe në Amerikë njerëzit janë të interesuar për këto lloj gjërash. Bila janë më të interesuar biznesi. Për këto gjëra sesa për çdo lloj muhabeti tjetër. E reje ose plani që ekziston në mendjen e artistit në planet afër. Ma merr mendja. Kështu që është kthyer gjithçka në reality. Në reality. Edhe kjo formë që ti ke krijuar. Në formë një, ta dyron edhe vitet e punës, edhe ndryshimin që kërkohet her mas here. Është media tjetër gjë. Sidoqoftë, unë vërtet me zemër ju falenderoj dhe shpresoj shumë të më mbani në listën tuaj të friendsave. Absolutisht. Për çdo çoke, për çdo gjë, u vdes për to, i kam shumë qejf. Më thoni si qyshtek etj. Ti e di që un kam konsiderë të lartë vetëm për artin që ti bën dhe atë që krijon. E jetë art. Art aman, arti tu. Edhe si mik, edhe si mik. Dhe ajo mesazhi që un dua të përcjell sot në këtë kafe të këndshme mëngjesi këtu me ty është mos e vrisni mendjen për asgjë. Bëni jetën tuaj, rëndësi ka. Po ti jeni të lumtur vet. Të jesh. Gjithë bota është e lumtur. Të jesh i lumtur se po e mbetuam ne lumturi, atë mund ta transmetojmë edhe t'ju japim edhe zemër njerëzve të tjerë që akoma nuk kanë për veprimet e tyre. Ja, por të kam qefin edhe unë, që vetëm këndon. Gent, ti ke luajtur me ekipin, a? Me disa ekipe. Në Tiranë kam luajtur kryesisht me gjatë. Dalë kampion? Kam dalë. A, ba, mirë, shqyr. Pa një barazim. Ja, 4 po jërë. Jeni barazim. Edhe një të në kemi kampione. Shqyr. Një kampion bashkë. Ja, me një kënë kampione ju përqel dhe ju falenderoj shumë. Për kafe më keni të shtunave, po të doni. Upo, mbaroj. Ula, o kry. Do na e pa gushti se ta solëm ne këtë. Thank you. Te kush është nga Gjirokastas, po më merë të shpja. Hajde, thank you.